Do helenizohi Marën, një përkthimi gabuar apo një premtimi Fredi Belerit, ishte ky një ndër momentet që shkaktoi shumë reagime në fushatën e zgjedhjeve të 14 majit në Himar. Jo vetëm për këtë deklarat, por edhe për të shkuar në dyshimt, Fredi Beleri, kandidati opozitës së drejtuar nga Berisha Meta, do të ishte një ndër më të komentuarit e kësaj fushate. Për Belerin u rikthyen akuzat për pjesëmarrjen në ngjarjen e peshkëpisë, në vitin 1994, ku mbetën të vrarë dy ushtarë shqiptar të sulmuar nga disa ekstremistë grek, por edhe për përdhosje të simboleve kombëtare shqiptare. Do të ishte në shënjestrën e kryeministrit përgjatë gjithë fushatës elektorale. Ai është analfabet në greqisht, se në shqip nuk është as analfabet. Është dru. Një ditë para zgjedhjeve, Fredi Beleri u arrestua nga SPAK, i dyshuar për blerje të votave në Himar. Fredi Beleri e priti fitoren e tij në qirinë e Burgut, ndërsa Athina Zyrtare reagoi menjëherë dhe ashpër. Fredi Beleris ka të drejtë të betohet edhe kur është në paraburgim, gjë që do t'ja bëjë të qartë edhe zoti Terama. Në seancën e tij të fundit gjyqësore, Beleri do të shprehej se po shkaktoni një reagim të përgjithshëm armiqësor, po i detyroni njerëzit të ndahen në grek e jo grek, duke dëgjuar kryeministrin dhe shpurën e tij çdo ditë. Ambasadoria greke ndjek seancat gjyqësore të Belerit dhe e viziton atë në Burg. Gjithashtu, kryepeshkopi Janullatos e ka vizituar në Burg kryetarin e zgjedhur të Himarës, ndërkohë që dy ministra grek kanë ardhur në Shqipëri muajt e fundit për ta vizituar Belerin në Burg. Deklarata në mbështetje të Belerit nga Athina Zyrtare kanë vazhduar pa ndalur, ashtu si dhe kërcënimet për veto ndaj Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Ky qëndrim i Greqisë është pritur me kundërshti nga liderët evropian. Më jashtë në qëndrime ka qenë kancelari gjerman Olaf Scholz, i cili theksoi se nuk ka pse çdo vendim, si çelja apo mbyllja e kapitujve të negociatave, të varet nga çdo vend antar. Bashkimi Evropian pritet të marrë vendime për të hequr të drejtën e vetos për secilin shtet antar, për faza si çelja apo mbyllja e kapitujve të negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Mirë mbrëma në Top Story. E pra, në Bruxelles ka nisur mbledhja dhe ka nisur në orët e pasdites dhe pritet që të kemi lajme, regjia do më njoftoj nga qastin qast nëse do të kemi lajme për atë që është lajmë shumë i rëndësishëm për shqiptarët, hapjen e negociatave konkretisht. Rama është shprehur që nuk do të mërzitet as pak edhe nëse Greqia e përdor veton. Për para kancelarit Scholz, kur Merkel ishte në krye të punve në Evropë, thuaj që Evropa është Merkel, dhe kur Merkel thoshte një apo tjetër tezë, presupozoi që Evropa e kishte marrë velën e drejtimit. Por gjithsesi, Scholz është shprehur që nuk ka sepse veto të përdoret dhe për kapituj dhe për hapje kapitujsh. Është një qëndrim për mua konstruktiv, panelistët gjithashtu kanë të drejtën e tyre ta argumentojnë këtë çështje, që në të vërtetë vendet anëtare veton ta përdorin për çështje jo kaq kriteresh se sa çështje dimensionesh historike, sepse tashmë Ballkani Perëndimor, nëse do të ishte krahasuar historikisht, së paku në kohë është saturuar që të di të komunikojë me Bashkimin Evropian nëpërmjet ushtrimeve të ndryshme që ka bërë me ato që janë quajtur për shqiptarët që e njohin pak, IPAT 1, 2, IPARDET etj. Etj. Pra, është ndërtuar një rrugë komunikimi dhe kjo rrugë komunikimi tashmë me 10 vite duket që është maturuar, Shqipëria nuk duhet ta humbë më trenin. Për Varhelin ka pasur një tjetër qëndrim ai dhe ka thënë jo tjetër në kuptimin e ndryshëm, por ka pasur një mbështetje që duke thënë që Shqipëria tashmë ne jemi gati, komisioni është gati që t'i hapim dhe t'i nisim negociatat. Por përse Shqipëria duhet që ta gjente veten në këtë mbledhje të rëndësishme me një ngërçmë me shtetin fqinj Greqinë? Nëse
do të habiteni dhe ju si unë për shifrat. Në censusin grek të vitit 2021, numri i shtetasve shqiptar që jetojnë atje arrin 374.926 vet. Është i barabart me gati, ju gati po 49% të emigrantve për Greqin, gati 50% janë shqiptar. Peshë e rëndësishme ekonomike për Greqin, por dhe për Shqiprin. Dhe ndërko, gjendemi në një konflikt me fqinjin i cili na kondicionon Europën. Mirëmbrëma Arben Çeku, knajsi që të kam këtu, mirëmbrëma Petro Koqo, knajsi që të kam këtu, Alban Dudushi, mirëmbrëma, Ervin Karamuqo, mirëmbrëma, Bled Koga, mirëmbrëma, Skerdian Dhuli, mirëmbrëma, e pa nevojshme t'ju prezantoj tashmë të njohur si personalitete për publikun. Dhe do të anis me njëherë me ty, Petro. Së pari, ka ke një, le të themi, intuit, që mos themi instinkt, ke një intuit çfarë ndodh sot, pavarësisht se askush nuk e di nëse vërtet le të themi hierarkia e Brukselit do të përcaktojë që veto nuk do përdoret më për çështje të tilla, se e tilla është Maqedonia me Bullgarinë, atje ka një ngërç me opozitën, ka pasur një mesazh dhe për pakicën bullgare atje, ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Si janë të dhënat ose ato që ti di? Që është vështirë të bësh në këtë rast parashikusin eksakt, por unë jam me atë që duhet shpresuar. Pra duhet shpresuar që Greqia të mos kaloj në pozitën e një politike që dëmton jo thjesht një marrëdhënie dypalëshe, por unë mendoj se në këtë rast do të kalonte në pozitën e një shteti i cili për rajonin ka rol me pikpyetje. Sepse unë mendoj që në planin perspektiv Greqisë, po dhe shumë vendeve të tjera në rajon, nuk intereson që një vend fqinj si Shqipëria, ose një vend tjetër ndofta i Ballkanit Perëndimor, të ngecë në procesin e integrimit evropian. Sepse destinacioni për të gjithë është bashkimi evropian. Do thotë më shumë siguri, më shumë paqe, më shumë garanci stabilitet. Reagimi ka ardhur nga kryeministri. Ndërkohë, gazeta tyre kryesore thotë, shikoj se Rama ka gabuar rënd me kë po ngecet. Ka gjetur njeriu e gabuar për të bërë gabimin. Nëse kjo është gjuhë gazetareske, por unë mendoj që nga një gazetë e cila lidhjet politike i ka ajo të vogla. Rama nuk ka ndërmarr pozicionin e një lufte me dikë, se ata kanë parasysh Mitsotakis, apo. Kur thon kështu gazetat greke. Pra, Rama në raport me Mitsotakis nuk ka asnjë lloj borxhi. Problemi është i brendshëm dhe është i drejtësisë shqiptare. Pra, Beleri është tashmë në një pozicion të caktuar për shkak të drejtësisë shqiptare. Dhe pse nuk është një minoriteti thon ata dhe të drejtave të njerëzit? Beleri sigurisht që për shkak të kësaj që po ndodh, do të thotë që dëmton marrëdhëniet shqiptaro-greke, dëmton imazhin e Greqisë në Shqipëri. Dhe sigurisht që edhe kompromenton parti politike në Shqipëri, siç është PD-ja e Berishës dhe kjo PL-ja, Partia e Lirisë ish LSI-ja. Domethënë sigurisht që dëmi duket që është bër deri tani, por un dua të shpresoj. Dua të shpresoj që Greqia një dëm i bër një dëm i bër nga politika e brendshme drejt politikës jashtme apo një dëm i cili nuk mund t'i evitojë se është krejtësisht çështje politikës brendshme. Unë mendoj që në fazën që jemi tani asnjëra nga palët nuk ka kthim mbrapa, sepse edhe në Shqipëri procesi ka ecur me Belerin në disa faza të gjykimit, por edhe të qëndrimeve politike dhe duhet të jetë drejtësia ajo që do të flasë në fund, që do t'i japë mundësinë retorikës politike të dalë nga ky ngërç. Në anën tjetër, Greqia sigurisht që nuk është herë e parë që e përdor retorikën e bllokimit negociatave, mbadje që kur ishte në opozitë Mitsotakis në 2019-ën, thoshte që do të përdorim veto ndaj Shqipërisë, por retorika politike ka qenë ndryshe nga qëndrimet miqësore të Greqisë në mbështetjet e Shqipërisë. Dhe tani të krijohet kjo artific bllokimi me këtë personazh, i cili nga një personazh lokal, krejt periferik, të vendoset në qendër të politikës shqiptare, të debatit politik shqiptar, por të shkoj edhe në marrëdhënie midis Brukselit dhe Tiranës, është e tepruar në fakt. Unë ka tepruar më shumë? Unë mendoj se
përgjithsisht pala greke ka dhënë më shumë jehon edhe ka shprehur më shumë shqetësime se sa është në të vërtetë gjendja, sepse ky është një proces i cili ka nisur në një monitorim të plot edhe nga faktorët grek, duke nisur nga ambasada greke në Tiranë, por nga media, nga personazhet e tjerë që u përmenden në insert. Çështja është se zoti Beleri nuk ka bërë një krim ekstra elektoral që ai të mos pengohet për të bërë betimin. Pra, krimi për cilin pretendohet që ka kryer lidhet pikrisht me posin që ai duhet të marrë. Pra, nuk është një politikan që ka kryer një, themi, një incident apo një ngjarje dhe kjo nuk duhet ta pengojë për të ushtruar detyrën dhe për të betuar. Mm-hmm. Ngërçi dhe pengesa është bërë pikrisht për faktin se ai kontestohet në për këtë post që thotë që ka fituar zgjedhjet. Pra, dhe këtu qëndron dhe arsyetimi, së paku thuati. Dhe këtu është arsyetimi dhe në situatën që jemi, vetëm drejtësia do mundet që ta nxjerr këtë zgjidhje dhe ta zgjidh këtë ngërç. Dhe parashikon që çfarë do të ndodhë në mbledhje në Bruxelles sot ose dhe nesër, së nesër presupozohet nga ajo që duket në tërsi ka pak nervozizëm, sidomos nga drejtuesit e Bashkimit Evropian, sepse ata e dinë se çfarë do të thotë krijimi një precedenti për veton greke ndaj Shqipërisë. Mm-hmm. Pra, vendosja e një vetoje, sado në kapitullin e parë apo në hapjet e tjera. Po heqja e drejtës vetos. Pastaj heqja e vetos kërkon një negociatë tjetër. Dhe lidhja me këtë ngjarje është pak e tepruar. Shiko, Greqia ka vendosur veto ndaj Maqedonisë për disa vite me radhë, por kishte një çështje, themi, madhore në thojza derisa e zgjidhen çështjen e emrit. Emri dhe ditë identiteti. Bullgaria e kërcënon Maqedoninë e Veriut me veto sepse ka një çështje shumë esenciale, pretendon për të gjithë komunitetin bullgar në Maqedoni, për gjuhën, për kulturën. Kurse në rastin e Shqipërisë me Greqinë, dy vende fqinje dhe mike, rasti Beleri duket një artificë shumë e sforcuar dhe do të duhej ndoshta pak më shumë komunikim diplomatik edhe mes Tiranës duke ruajtur një qetësi në qasin e kreut të qeverisë ndaj Greqisë. Pra, neve nuk në takon që ta stimulojmë tensionin, ne në takon që vetëm të ndjekim rrugët ligjore. Për derisa kemi thënë që do të zbatohet ligji, atëherë në këtë fazë duhet lërë gjithë komunikimi. Në qoftë se ka mbivendosje politike pastaj, kjo i ka dhënë mundësi Greqisë dhe i jep mundësi Greqisë që të thotë që përveç deformimeve ligjore, ka edhe një mbivendosje politike të dëmshme. Ky është shtrimi i çështjes. E keni tepruar, po t'jap vetëm një ngacmim tani, Skerdi. E keni tepruar, në fakt është një krim elektoral dhe për shkak se është një çështje elektorale, nuk mund të bëj betimin për të qenë krye bashkiak, për sa kohë që elektoralisht është, le të themi, i cënueshëm, e ka apo s'e ka atë drejtë. Si mund të bëj betimin? Logjik që çadon shumë. Sepse? Sepse socin e po flasim, Edison Memolla, kryetari i bashkisë Rogozhin, është duke u hetuar për vepër penale korrupsion zgjedhor. Të njëjtën vepër penale të cilën hetohet Fred Beleri. Por drejtësia me dy standarde, e cila bën politik me drejtësinë, Fred Beleri në gjykon në burg, Edison Memolla sot që flasim ne është në zyrë. Kjo tregon që ne nuk kemi një problem me sistemin e drejtësisë, po sistemi drejtësisë i përzier në politik i ka krijuar një Shqipërisë një kosto kaq të lartë, e cila asnjë bashki e vendit, jo më thjesht bashkia Himar, nuk mund të jetë arsye për të bllokuar integrimin e Shqipërisë. Unë sot për shkak të testës tuaj për në emision, ju jam rikthyer rekordeve të mia në dalje televizive në këto 7 muaj. E kam deklaruar në datën 25 korrik që shqiptari më i pa interesuar për Bashkimin Evropian dhe më interesuari që të vinë ne në këtë ditë që jemi sot, quhet Edi Rama. Pse e kam deklaruar kështu dhe pse e mendoj edhe sot? Edi Rama, duke e ditur shumë mirë që Greqia mund ta përdorte këtë çështje, i ka fryrë këtij zjarri në mënyrë të jashtëzakonshme. Ajo që ka ndodhur në Himar në fakt nuk lidhet me personin Fred Beleri, sikur të ishte një Fred tjetër, të fiton nga Partia Demokratike, sikur të isha unë, Skerdian Dhulli, të kandidoja nga Partia Demokratike në Himar dhe të fitoja, Edi Rama do bënte të njëjtën gjë, sepse qëllimi nuk është personi. Nëse Fred Beleri nesër, dhe këtë e them me përgjegjësi plot, dhe ju besoj, dhe ju patjetër që besoni këtë pjesë. Nëse Fred Beleri nesër bën një deklaratë ku dorëhiqet nga posti, ju garantoj që në datën 19 që ka seancën e radhës ai deli pafajshëm. Për shkak se problem për Edi Ramën
nuk është Fred Beleri si person. Fred Beleri është një njeri të cilin Edi Rama ka thirrur për drekën kryeministri. Problem për Edi Ramën është bashkia si institucion. Dy ditë pas zgjedhjeve, tre ditë pas zgjedhjeve, mua më është deklaruar nga shtabi elektoral i Partisë Socialiste në Himar, më është kërkuar të gjejmë kandidat, sepse nuk është e vështirë në një zonë aq të vogël të komunikosh me ta, për shkak se ne do të shkojmë në zgjedhje sepse sipas tyre Fred Beleri nuk do shkelte kurrë në atë zyrë. Bëhet fjalë për një bisedë që është bërë në 17 maj dhe sot jemi në 7. Këto janë me të thona. Po pra, po ka diçka. Janë me të thona. Ka diçka. Në momentin që shtabi elektoral i Partisë Socialiste përgatitet për zgjedhje, do të thotë që Edi Rama është i bindur që Fredi Beleri nuk do shkojë kurrë në zyrë. Dhe e fundit, e përfundova. Në kongresin e famshëm të partisë para pak ditësh, Edi Rama tha: Fred Beleri nuk do betohet kurrë edhe sikur Këshilli i Evropës kthehet përmbys. Në një farë mënyre shkruaj ti vendimin që duhet të jepte gjykata ditën e hënë. Alban, është, unë nuk e kam dëgjuar, ti po më shikon mua me çuditë domethënë. Jo, po pyesja Petron me që ka qenë kongres, çu sa vërtet sa në kongres. Fred Beleri nuk do betohet kurrë edhe sikur Këshilli i Evropës të kthehet përmbys. Dyshoj që mund ta thotë. Jo, Zoti Rama foli politikisht që a i s'ka as një loj kompetence që të ndryjë në sistemin e drejtësis, që të, po themi të arin dofta të betoj në një Beler apo në një tjetër. Dhe më kjo është ideja. Dhe më në pozicionin që a i ka si ekzekutiv, nuk ka as një instrument në dorë. A i tha që nuk kam as një instrument për të përcaktuar betimin ose jo të Belerit. Nuk tha... Jo, a i tha që thot ka një pyrë dhe pas ta ju mund të zero në analizën tuaj. Një pyrëtje. Përsa varet nga unë politikisht... Të lutem, një pyrëtje. Pse në emisionin Ardit Gjebres kanë shkuar persona me pranga në duar, në rubrikën e Eni Çobanit, dhe nuk shko ka do të Fred Beleri, që është votuar si kryetar bashkije, të bëj betimin, pra pse me dy standarde drejtësia, sepse nuk mundet që ligjin ta lexojmë ndryshe kur është fjala për Belerin dhe ndryshe kur është fjala për ca njerëz për të shkuar te rubrika. Këtë duhet ja bësh drejtësisë, po, mos jam zëdhën si drejtësisë. Unë jo pa qëllim, ndoqja seancën gjyqësore të ditës së hënë, për shkak se nuk bëj fjalë për fatin e Belerit si person, por bëj fjalë për betimin e tij dhe për fatin e bashkisë. Por dhe... Beleri do Shqipërinë apo jo? Mos do tri, po Beleri, po mos ta donte Shqipërinë, nuk kandidonte. Është shumë e thjeshtë. Dhe e thjesht fare, po mos ta donte Beleri Shqipërinë, nuk jetonte këtu, nuk bënte biznes në Shqipëri. Po është thjesht fare. Beleri bën biznes në Himar, Edi Rama, që është shpalli, të lutem, Petro, se ndoshta s'ta ka thënë kryetari. Edi Rama e donte Belerin kandidat nga Partia Socialiste. Thjesht Beleri refuzoi për shkak të historikut të tij familjar. Pra, nuk është Beleri problemi. Jo, problemi është bashkia, se edhe nëse nuk do shkonte Beleri. Të lutem, edhe nëse nuk do ishte Beleri, do ishte dikush tjetër, Edi Rama do bënte të njëjtën gjë, për shkak se i duhen ministrat strategjik në dërmi, i duhen oligarkët që shtëpi që dalin pronar tokash nga Hiçi, i duhen ata njerëzit që s'është argument ky për çfarë. Po pra, jo, shumë argument ky, sepse bashkia Himar është bashkia që administron 70% të detit jon dhe ti për shkak të origjinës të vetë shumë mirë. Kjo është retorikë elektorale që thua ti. Përkundrazi, s'ka as interes elektoral tani, sepse semi para zgjedhjeve. Bashkia Himar administron 70% të detit jon. Dhe ti e di shumë mirë, e di ndoshta edhe më mirë se sa unë, në çdo ditë kolegët tuaj para zgjedhjeve, po qoftë rregullta që para kohë. Ju e dini shumë mirë që kolegët tuaj dalën pronar tokash në dërmi pa shkelur asnjë ditë, pa hyrë kurrë në det. Nuk është metaforë të thuash se njerëzit nuk dinë as not dalin pronar tokash në dërmi, ndërkohë që shkaku kryesor është karrikja e një kryetari bashkie super korruptuar i cili është mundur me votë. Fjalë për vjedhje votash, shitblerje votash. Edison me molla, kryetari juaj i bashkisë Rogozhin është duke u hetuar për të njëjtën vepër penale. Po Edison me mollën spaku e Diramës e lënë në zyrë, ndërsa Fred Beleri ne kanë çuar në punë. Kjo është diferenca. Sigurisht jam jurist, po mos ngatro kapi jo, në flagrancë me një proces jo, s'është flagrant, sepse nëse mes të mësirët e profesionit nuk ka flagrant të gjenë në suflaqen lokal. Kryetari, me që mësirët e profesionit mund të sfidojnë me këto në këtë pikë, nuk ka, të lutem, nuk ka flagrant, nuk ka flagrant duke ngrën suflaqen lokalin e ti, me avokatin e ti dhe me kushirin e ti, se e kam dhe profesorin këtu në panel, kështu që mos mësirët e profesionit në këtë pikë. Dhe e fundit në këtë debat është, Edi Rama, kur e nisi betejën me Belerin e para zgjedhjeve, e dini pse e nisi? Sepse atje kuptoi që ai ishte fitues, pse s'ishte marrë deri në datën 6 maj me Belerin? Askush nuk kishte dëgjuar në Shqipëri që Fred Beleri kandidonte. Fred Beleri në 6 maj e një jaun dhe shtabi elektoral dhe Sali Berisha që kishte kandiduar, bashkë me Ilir Metën, Evangjel Dulen. Në datën 6 maj, kur Edira Mashkoj, të lutem, e dipse, shiko, Belerin. Me që unë jetoj në atë zonë, ka ndodhur një gjë në fakt që dhe për mua ishte çudi. Në takimin që bëri me shotaqin në marë, unë fakt nuk kam qenë, kishte më shumë njerëz se në takimin që bëri Edira Ma. Për mua kjo në fakt ishte habitshme, po e kuptova gjatë fushatës elektorale, sepse kjo ishte e vërtet.
për shkak se njerëzit e asaj bashkie, imagjino domethënë kishin arritur në një stres shoqëror aq madh, sa që detyruan të shkojnë ta gjenin zgjidhjen te Miçotaqi. Po më fal pak, si është e mundur? Po si e shpjegoni ju që në takimin e kryeministit grek Neymar? Ja ta them unë. Si e shpjegoni ju që në takimin e kryeministit grek Neymar kishte më shumë pjesëmarrës se sa në takimin e kryeministit shqiptar? Veprën penale që ka bërë Beleri. Vepra penale është e njëjtë. Sipas drejtësisë. Po pra, sipas drejtësisë, vepra penale është e njëjtë si për kryetarin e bashkisë. Jo, jo, e gabim. Si për kryetarin e bashkisë Rogozhin, edhe për kryetarin e bashkisë Himar, vepra penale është e njëjtë. Por diferencon se kryetari i Himarës është i opozitës dhe për fatin e tij të keq është i atij Saliut që Edi Rama nuk e do, dhe kryetari i bashkisë Rogozhinës është i Edi Ramës që e zgjodhi edhe pasi e duke edhe e vjedhur bashkinë. Po. Po dëgjoj dulli me shumë vëmendje dhe po mundohem ta vendos veten, domethënë në pozicionin që unë bie dakord me të gjitha këto që thot Skerdi Lajdi. Pyetja vetëm që unë kam në këtë rast është çfarë ka Greqia? Do ndalim prapë tek ajo për cilën që kjo është çështje shqiptare greke. Madje më pasim të prapë. Jo, po një sekondë. Vetë Rama tha që kjo është çështje shqiptare greke se dhe kandidati i Ramës greku deklaron. Po pyes, domethënë. E zëm të gjitha këto që thua ti janë të vërteta. Dhe brenda kësaj jemi në kuadrin e të gjithë luftës që bën opozita me humbjen e thellë që psoi dhe me të gjitha le të themi arsyet dhe mos arsyet që ka një opozit në drejt vetë është për ta bërë një gjë të tillë, por thonë që e kanë vjedhur që ka pasur represion ndaj saj, që qeveria ka futur të gjitha mjetet për të manipuluar, për të shuar deri dhe ka arrestuar kandidatin i cili në fakt ishte fitues si shteti. Se pyetet që Rama pse e filloi luftën Rama kur me zotin Beleri javën e fundit, domethënë dhe ditën shkojnë i marr. Po, konstatoi pra që Beleri ishte fitues dhe normalisht zoti Rama në të drejtën e kryetarit të Partisë Socialiste që bën fushat, do sulmoi atë kandidat që është i fortë. Por jo me atë gjuhë. Jo me atë gjuhë. Për gjuhën dhe tjerë, po bie dakord me ty unë për gjitha këto. Okay. Domthonë pra po themi që ti ke drejt valla, siç ka drejt opozita, të ankohet për në të gjitha bashkitë ku ka humbur. Dhe të thotë që ra kanë vjedhur paratë e shtetit, bandat, krimi etj. Gjitha këto janë. Tani Greqia çpun ka? Këtë më jep dot një përgjigje çpun ka Greqia? Ja ta shpjegoj. Dhe pse Greqia kërcënon me veto për një rast të një njeriu që është përfaqësues i opozitës në një bashki që është shqiptare, siç janë dhe shumë bashki të tjera, sa janë 61 bashki, pra në një bashki, pra këtu është vjedhur në 61 bashki. Pse merret Greqia me këtë bashki vetëm? Jo ta shpjegoj. Çpun ka? E thjesht fare. Kjo është pyetja që kam unë. Për shkak se fituesin fjalë, Fred Beleri, është vetë deklaruar grek. Është vetë deklaruar grek edhe kandidati Edi Ramës. Po, dakord, po për tani çka? Dalim te pyetja tjetër. Sipas teje, Fredi Beleri është arrestuar sepse është deklaruar grek? Jo. Apo sepse jo, ishte një kandidat është... i fuqishëm i opozitës që do i bënte blok absolutisht po korrupsionit shtetëror dhe transferimit të pronave në njerëz që nuk janë larë. Unë edhe në këtë studio kemi qenë bashkë përballë se kanë thënë që Fred Beleri arsye, cili është motivi që ka pasur Edi Rama për ta burgosur Belerin sipas teje. Fred Beleri nuk është futur në burg se është grek. Fred Beleri është futur në burg se ishte fitues. Nëse Beleri do kishte humbur dhe ne do kishim ikur në shtëpi datën 15 maj, për Belerin, për Edi Ramën do ishte burri nderuar. Shumë bukur. Problemin pra ishte një fitues që do i bëj blok Edi Ramës. Në 70% të detit jon që e menaxhon bashkia e Imarës. Po. Çpun ka Greqia po të pyes edhe njëherë. Po pra, sepse nuk qenë arrestuar si grek. Nuk është diskriminuar si grek. Por si një pengesë ndaj qeverisë për gjithë ato zhvillimet që bën atë zonë. Çpun ka Greqia po pyes edhe njëherë. Se këtu jemi, për këtë kemi ardhur apo jo? Pikërisht. Shiko, vetoja greke nuk ka ardhur, vetoja në fakt e Bashkimit Evropian nuk ka ardhur vetëm për këtë problem. Ka ardhur jo, shka... grek, velori Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian është i gjithë pro hapjes. Greqia rrezikon të vendos veto. Ka ardhur edhe për shkak të dialogut munguar pozit opozit. Po kjo është një temë tjetër. Greqia për pika që ka Greqia është çështja Beleri. Ka vënë tre kushte për këtë. Besoj e informuar shumë mirë. Kushtet e Greqisë apo jo? Po. Sepse Beleri një gjykim i drejtë, garantimi i të gjitha drejtave kushtetuese. Po, këto janë tre pika që ka vënë Greqia. Sepse Beleri ka Greqia që ngrë veto vetëm për këtë pikë. Të ta shpjegoj për herë të katërt. Sepse Beleri vetë deklarohet grek. Po shënzi ka kjo more. Edhe ti mund të deklarosh grek, edhe unë Petru që jemi aty mund të deklarohemi grek. Çrëndsi ka kjo. Alban, ti më thet të gjitha arsyet që nuk kanë lidhje me atë se çfarë deklarohet Beleri apo jo. Po pra, prandaj apo të pyes edhe një herë, nuk ka Greqia. Shiko, ka diçka. Greqia mbron një qytetar të vetin në këtë rast. Po si qytetar të vetin? A është qytetar shqiptar ai?
Po është dhe greke. Ai mund të jetë me kompsi greke, por është qytetar shqiptar. Po patjetër. Ka konkuruar në një zonë që është i marrë. Më fal pak. Po tani, po të pyes edhe një herë. Po. Është arrestuar për ndonjë cilësim që ka thënë ai që ne do e bëjmë, do kthejmë helenizmin i marr, që është anti-shqiptar, ka ndonjë motiv të tillë në arrestimin e tij? Edhe në lidhje me këtë, sepse duhet të rikthehem pak tek një motiv që të ketë në akuzën e tij që ne do e shkëpusim i marrë dhe do të bashkojmë me Greqinë. Ka gjëra të tilla në akuzë apo jo? Jo, këto nuk ndodhin. Kto nuk ndodhin, dhe sikur duam. Jo, jo, ka apo s'ka pasur në akuzë. Në akuzë, jo, sigurisht jo. Nuk ka. Sigurisht jo. Çfarë ka Greqia? Po unë këtu nuk jam përfaqësues i ambasadës greke. Po ne për këtë kemi ardhur, more. Por ka, po për ne gjithë po flasim. Fred Beleri është i deklaruar i komisjes greke. Tani të rikthehemi pak tek ora është deklaruar i komisjes greke aty Alban. Po të deklaroj kinezaj, do vinë kinezaj. Po më fal, ambasada amerikane a njofton fjala bie ku ne bëjmë protesta? Mm. Un kam 10 vjet bëj protesta ku ne Edi Ramës. Ambasada amerikane në çdo rast njofton qytetarët e saj për të ruajtur sigurinë. Pra, kujdeset për qytetarët. Po nuk kemi ne bllokadë amerikane ne bëjmë protesta. Në këtë rast, në rastin në fjalë, shteti grek mbron një qytetar të vetin. Çdo më thën mbron një qytetar të vetin, është një person qytetar shqiptar. Beleri, o zotri, Beleri thotë jam grek. O zotri, ka tani ka ditë ndonjë shtetas shqiptar, jo si shtetas grek. Ka një gjë, ai ka hyrë në një bashki që është bashki shqiptare, në territor shqiptar. Me një formacion politik që është shqiptar. Unë s'kam nevojë të thotë ambasada greke, shiko. Që kushtetuta e Shqipërisë është shkruar në letër, ku s'kam nevojë të ma thotë as ambasadori grek, as Mitsotaqi, as Sokrati letërën, po duan nuk më intereson fare. Nuk kam nevojë të ma thonë këta. Që kushtetuta e Shqipërisë dhe që drejtësia e Shqipërisë, drejtësia jon sot komandohet nga Edi Rama, s'kam nevojë të ma thotë askush. Unë kam unë e shoh vetë. Nuk më duhesh ti në këtë rast, po pyes për Greqinë. Edhe një herë, më arsyeton dot këtë se kjo është pyetja që po të bëj. Pretendimi që Greqia është pretendimi i trajtimit të minoriteteve në Shqipëri. Dhe rasti, kazusi konkret është Beleri. Sepse Beleri thotë për minoritar. Kazusi konkret është Beleri. Na qëllon që Beleri është vetë deklaruar dhe grek. Po. Neve këtu. Na qëllon që është vetë deklaruar dhe grek. Por të gjitha akuzat që ka, të gjitha arsyet që ti dhe, pse është arrestuar? I lëm akuzat e prokurorisë. Sepse prokuroria është politike. Po ta jep atë për gjallë. Prokuroria është politike. Sepse një sekond, argumentimi, po e dalin, se jam do shkojmë publicitet. Po, po, ja, sa katër herë atë mbarova, e mbarova. E lëm prokuroria është politike. Pra, Edi Rama e ka arrestuar Belerin për gjitha ato arsye që the ti. Kishte ndonjë motiv anti-grek apo keq trajtim të minoritetit grek në Shqipëri nga Edi Rama? Kjo është pyetja që kam. Të minoritarit grek, jo të minoritetit grek. Sepse Fred Beleri thot me veten e tij, me gojën e tij që unë jam grek. Pra ai është minoritar? Si dilli që keq trajtuar? Neve këtu nuk duhet arrestojmë asnjë qytetar shqiptar që është minoritar se mos na ngrihet për mos ngrihet për pjesë Greqia. Ja, kjo është apo mos ta pash. Edhe cili është arsye? Arsye tipi pa drejtësi, pa drejtësi bëhen edhe ndaj shqiptarëve. Po s'kemi në një shtet tjetër, vetëm filloi Albi Kurti nga një dankor. Do ta nxjerrim tabelën e reagimit të nga gjyqtarëve Durrësit, që hoqi dorë nga çështja, gjithë cili është arsye. Ora sotri, pa drejtësi bëhen ndaj shqiptarëve që janë të deklaruar shqiptar me kompsinë shqiptare. Po tani i bie që Kosova të filloj të na bëj presion. Por kjo nuk do thotë Alban që një komponente 90% shqiptare, do ta bëj presion për keq trajtimin e shqiptarëve në Shqipëri. Që të na thotë Mitsotaqi që në Shqipëri arrestohesh thjesht ti ai opozitës. Zotri, ora jo opozitës është tjetër gjë më. Të lutem. Po dakord, ne jemi në një qeveri autokratike. Po të dalit thoj këtë Greqia, që Shqipëria nuk plotson standarde. Po të jap një informacion tjetër. Nuk bën standard, nuk loj, po jo që keq trajtohen me një informacion tjetër. Atë ka jap një informacion tjetër. Jo, jo, po të dëgjoj një informacion tjetër. Po të lexosh sot një minutë skerdit, po të lexosh median sot, ata thonë që kjo nuk është një çështje e drejtësisë brendshme, kjo është një çështje e mos respektimit të drejtat njeriu që janë standarde ndërkombëtare. Po e lidhur me trajtimin e minoriteteve. Po pra, jo drejtave të njerëzit në përgjithësi. Drejtave të njerëzit për të, për minoritetet në Shqipëri, për minoritetet në Shqipëri. Prandaj edhe unë po pyes, kjo është çështje e minoritetesh apo është çështje? Bashkim para se shkojmë në hapësirë publicitare, Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor kanë dalë me deklaratë për bashkët në samitin e zhvilluar në Bruksel. BE dhe Ballkani Perëndimor kanë dalë me deklaratë bashkë dhe Ballkani dhe BE në kuptimin e përfaqësimit dhe deklarata me 35 pika e miratuar pas samitit të BE Ballkani Perëndimor thotë se rajoni nuk ka të ardhmë tjetër përveç se bashkimin me Brukselin, që duket një këmban që thuhet që do gjejmë zgjidhje me veto pa veto që Ballkani Perëndimor t'i afrohet Bashkimit Evropian. Shpresojmë të jetë kjo vijimi. Hapësirë publicitare e kthehemi debatit, deri ku mund shkoj ky tensionim dhe çfarë pritet dhe nëse Greqia do të ketë siç nuk ka ndodhur rrallë, por ka ndodhur rallë ka ndodhur, por nuk është se nuk ka ndodhur, që të ketë një lloj kapriço në mënyrën se si do sillet, pavarësisht rëndësisë së këtij momenti dhe pavarësisht peshës midis të drejtave të njerëzit për minoritetin qofshin edhe kështu apo
udhimit dhe rrugëtimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Hapësirë publicitare, kthehemi njëherë në studio. Mirë, është një farë mënyrë fat që ndërkohë që ne e zhvillojmë Top Story-n dhe këtë debat dhe diskutim, po ndodh mbledhja në Bruxelles. Shikoni, është një moment shumë interesant i gjuhës trupit midis Ramos dhe Mitsotakit, kur po hynë dhe përbojnë foton e përbashkët. Regjia, dhe njëherë ju lutem ma ktheni momentin kur janë të dy, duket që ka një lloj hakërrimi sipas meje. Se shikon syve. Jo, ka një moment në cilin ai flet me gisht, ja i flet me gisht këtu. Ma e men që a ka marrë të bo. Në Rame thot... Qa të bëjun? Qa thot laj? Mirë, këtë gjuën një e qani. Qa ka me të bo dhe qa thot vlaj? Por Bled, qarë mund të thua është ti gestikulacioni, në fakt? Unë a priori jam me kryeministrin e vëndit tim, po e them kështu, në kuptimin kur janë qështet komtare. Pas një diskutim, përtej se çfarë mund të kemi ne të themi për qeverisjen e tjerë, unë mendoj që shqiptarët kanë nevojë për këtë, le të themi, për këtë fibër nacionaliste. Jo në sensin e keq të ekstremit, me patriotizëm, po ky është qëndrimi im personal. Joti, ti do shkosh nga ana tjetër pavarësisht se. Ku i diti që do të shkoj? Do të vënë, po ja, po të vënë test, jo. Po pyetje e kam. Shiko. Absolutisht ne jemi me vendin tonë. Absolutisht që është e tmerrshme që një proces kaq i rëndësishëm si integrimi të bëhet, si më thonë, kok turku, po them kështu, për një kok greku. Është e tmerrshme që është një kok, tu është shqiptarët për shqiptar, në këtë rast integrimi është koka e turk. Me skertë ti për një kok grek. E kam batutën. E kam shqiptarët. Është diet se ku pret gjua në këtë. Në këtë deklaruar shqiptar në këtë histori. Jo, e ka fjalën për atë që mbron, për atë që je shefi i shtabit i. Që do thot, po unë do ta shikoj çik më gjëra situatën. Sepse raportet me Greqinë nuk nisën sot. Greqia aty ka qenë kur ne u antarësuam në 95-ën në KSB-n e famshëm që u bë Këshilli i Evropës. Greqia aty ka qenë edhe kur ne morëm status, hapëm morëm MSA-n, marrëveshje stabilizim asociimit. Greqia aty ka qenë edhe kur ne u antarësuam në NATO. Greqia ka qenë aty edhe kur ne liberalizuam vizat. Greqia ka qenë aty edhe kur u dha status si kandidat. Po. Dhe në asnjë prej këtyre hapave unë nuk mbaj mend që Greqia të ngrej pretendime dhe madje në rastin e NATO-s, Greqia edhe mund ta bënte këtë sepse sot e gjithë ditën Greqia ka në fuqi ligjin e luftës me neve, pavarësisht se është aty si një leckë zhubrosur e kohëve të vjetra, por është aktive. Ata e njohin si shtet. Dhe herën pas here kur kanë reperkusione, si më thon, ata e ngrenë si pretendim. Meqë po flasim për integrimin. Që do të thot, se dëgjova pak edhe debatin për rastin e Mitsotakisit. Po Mitsotakisi deri para se të kishim konfliktin me për Belerin, Edi Rama shoqëronte në turin e tij politik që bënte sa në Dropull deri në Himar. Aty ishte Mitsotakisi, madje Rama nuk shkoi në takimin e Himarës, por ishte në Dropull. Madje i bëri edhe një boost dhe shumë mirë e bëri për Tjatin. Pra, problemi është që pyetjen ne nuk duhet t'ia bëjmë njëri tjetrit. Pse Greqia? Pyetja është pse u prish Rama me Mitsotakis. Dhe këtë përgjigje nuk mund ta japi asnjëri prej neve. Këtë përgjigje duhet ta japin dy aktorët dhe sigurisht që përgjigja i takon kryeministrit. Kryeministri të vendit tonë, siç e the ti, që ne duam shumë dhe duam që të integrohet. Jo. Nuk po i futëm historisë pastaj, që po i njëti kryeministër që sa herë Shqipëria është në prag të vendimeve të rëndësishme, çuditërisht neve na dalin probleme. Se kjo çështje e statusit kandidat, për shembull, ne duhet ta kishim marrë që në vitin 2013. Po e diti pse u vonua? U vonua për një farë Vangjel Ndreko, që duhet ta njohë zoti Koçi për shembull. E mbajti 3 vjet e peng emiratimin e 3 ligjeve të famshme që as nuk e di se çfarë drejtin janë, asnjë se kujton, por 3 vjet ndej një statusi kandidat var, vetëm sepse Edi Rama donte Vangjel Ndrekon fier, që se di drejtin ku se ku është, se çfarë. Kryetari i Këshillit Qarku të Fierit e ngrinte pretendimin zoti Rama atëherë, mbante peng vendin dhe ligjet e vendit. 3 ligje kërkon të bëje atëhere, nuk i miraton të Edi Ramës e thoshte se Vangjel Ndrekos po i hajt drejta. Dhe që e kështë në gjonë në ndodhe Vangjel Ndrekos, për dëja me Lusein ishin bërë bashkë dhe kështë shkarkuar nga pozicioni. Vota demokrate. Tani, vim ke kjo situata tjetë, që u vonu status i kandidat për drogën, për korupcionin, për bandat. Holanda e blokon dhe sepse silte informacione për bandat këtu mojzonjë.
dhe strukturat e ligjit zbatuese këtu, ja jepni informacionet bandave, i thoshin kujdes se po ju heton në Holanda dhe sillte Holanda nota proteste ore çfarë po bëni. Mos na dekonspironi informacionet që ju sjellim. E bënte kjo qeveri, ka 10 vjet në pushtet kjo. Dhe mbas 10 vitesh neve tani na kërkohet që të jemi me Shqipërinë, po ne me Shqipërinë kemi qenë edhe në 2011 kur bllokohej për Vangjelin Drekon, edhe në 2015 kur bllokohej për kanabizimin e vendit, edhe në 2017 kur bllokohej për dekonspirimin e operacioneve me Holandën, jemi edhe sot prapë me Shqipërinë, por me Shqipërinë me sa duket nuk është Zoti Rama, i cili i hedh benzinë zjarrit në mënyrë krejt panevojshme për një anonim si Fredi Beleri. Dhe sepse sikur ky zotëria mos dilte ke opinioni 2 ditë para zgjedhjeve, se mungon të ke elementi ke emisioni, dhe të thoshte që unë do merrem personalisht me atë fundorrinën, atje në Himar, dhe të nesërmen, jo mas një 2-3 ditë, është mas një javë, mas një muaj, po mas një 2, më falë, mas një 2 orësh, mas një 2 orësh çuditërisht, policia që është në kontrollin nga mëngjesi deri në darkë të Blendi Çuçit dhe sot Auland Ballës, bëri atë operacionin që na thonë që u kap në flagrancë. Çfarë flagrancë? Ai s'ishte flagrancë, ai po hate darkë. Flagranca kush është? Flagranca është qofse Fredi Beleri kapet me atë dëshmitari që sot s'është zgjedhë, se është banalitet i madh procesi gjyqësor i Fredi Belerit. E di çfarë ka ndodhur para ca ditësh? Shkruan gazetari në grup të WhatsApp-it në të syrit të vë thotë, shtyhet seanca se nuk gjendet dëshmitari. E kuptuar ka përfunduar procesi gjyqësor i Fredi Belerit, nuk gjendet dëshmitari. Pra dëshmitari kyç, i cili akuzon këtë njeriu se i paska dhënë para, është zhdukur. E kupton çfarë shteti jeti? A e kupton çfarë shteti ne kemi ndërtuar neve? Po ti kujto se këta BE-ja nuk e di këtë gjë. Ti kujto se nuk e di, do thuash ti pse e bën ai Mitsotakis? Për interesat e veta bën. Pse vjen Mitsotakis për të kërkuar interesat e veta? Për të njëjtën arsye që ne lejojmë që ambasada amerikane të diktojë se kush zgjidhet kryetari i SPAK-ut në Shqipëri, apo të diktojë se kujt do të shkojë vula një partie opozitare. Dhe për këtë, kur kemi interesat tonë, thonë shumë mirë që bën ambasada, ama kur nacionohet interesi i partisë, jo po e tepron, po e tepron Greqia. Po flas për ambasadën amerikane, kur humb, kur humb seriozitetin si shtet, si kryeministër, si sistem drejtësie, atëherë të gjithë gjejnë mënyrat për t'u tallë me ty. Dhe po them diçka tjetër, ky njeriu që na thot neve bëuni për Shqipërinë, pa nuk ishte ky që i thoshte Albin Kurtit, që pse nuk e liron ti Serbisë? Pse nuk pranon ti Zajednicën ti? Për integrimin, për Vučićin. E kupton, i kërkon Albin Kurtit pranoi atë që është praktikisht bosnjëzimi i Kosovës. Ky që do me kur do të bëj si bohem, ky lart e poshtë. Ky i thot Albin Kurtit, pse nuk e lejon ti Zajednicën? Ose pse i thoshte Maqedonisë, pse nuk e jep ti Greqisë ndryshimin e emrit? Vetëm të hapet procesi i liberalizimit. Dhe ky sot është kryefjale sepse ky e ka ndërtuar gjithë narrativën që ne po bëjmë. Ky pra, ngriti fortunën në gotë me Greqinë, sepse ky qartësi është një provokim për Greqinë. Ashtu e kanë ata, ashtu e ndjen ata. Me drejtën pa drejtën aty ata kanë veton. Tani pyetja është, si do ta zgjidhim? Ky njeriu që i jep mend Rusisë, i jep mend Ukrainës, i jep mend Albin Kurtit, i jep mend edhe Zaevit apo Gruevskit kur ishin dje. Po ky kur do zër mend ky? Dhe kur do kuptojmë ne që kjo problemi dhe bllokimi nga 2011 deri në 2023, 10 vjet i procesit të integrimit ka vetëm një emër, që është Edi Rama. Këtë kur do ta themi neve? Po e thua ti, apo qartë, ka vetëm një ndërkallje me ty sa i përket Amerikës, ne jemi shtet serioz me Amerikën, besoj që jemi më serioz. Jemi shtet serioz sepse e kemi Amerikën, sipas asaj që historia thot, ti mund të nënqeshësh, po unë t'jap një rast për shkakun. Drejtori i RTS-s që bëri burg për korrupsion, ishte edhe në shtetas amerikan. Dhe nuk ka pasur në ndërhyrje ambasada amerikane, mos trajtoni X-in apo Y-in, se është në shtetas amerikan dhe hajtja shikojmë njëherë procesin. Po, unë di një rast shumë që ambasadori amerikane ka ndërhyrë edhe për një statusin e parë, ajo që i hiku, statusin e parë, që ka qenë shumë nduri e madhe, e ka bërë për një duty free në aeroport. E diti këtë? Po këtë ku ta themi? Po kjo seriozitet tregon? Po edhe njëherë, një minutë. Thjesht ka interesa. Nuk ka interesa. Nuk është se fat. Kishte interesa për duty free, s'ka pas interesa për politikë, jetoj në politikë. Është kaq thjesht për gjithë arsyet e botës. Është kaq thjesht. Nuk ka qenë për një duty free. Për duty free, moj. Ka qenë për një duty free, ka qenë status i kompanisë amerikane
që konkuronte për të marrë licencën e duty free. Jo, më ishte konflikt mes dy shqiptarëve, se di shumë mirë. Mos më vetëm gjë që di. Pastaj mund ta thoni, po un po them që në letra ju mund thoni gjëra tjera. Un po them në letra. Vërtetë e madhe. Ka qen status që ka bërë ambasadat amerikane ka qen për një kompani amerikane mes dy shqiptarëve për një duty free. Se çfarë kompani amerikane ka qen duke hyrë kësaj, po. Kjo tregon që ka interesa. Ka qen për një kompani amerikane. Dhe shumë mirë ka bërë që ka reaguar. Sepse ka mbrojtur interesin e asaj që shikon drejt. Kushteti po jep me pas drejtë. Për një kompani për çfarë është ambasada? Për interesin e vet, ashtu ja thot aty. Po problemi është Mitsotakisi dhe Mitsotakisi aty kanë qenë, ata e kanë sot, për shumë, më falë, kush është më rëndësishme për... Nuk sankcionoj Shqiprin, se do thonë është dhe... Për përse e ka mbështetur Shqiprin, shumë në të gjitha, s'ka si krasim. Po ne me Greqinë sot e gjithë ditë nuk e zgjidhëm konfliktin çështjen e detit. Edhe pse ngritëm një grup negociator për atë. Nuk e zgjidhëm, po donte Greqia realisht për ta përdorur për kartë politika. A nuk mund thoshte jo, ne nuk e lejmë Shqipërinë të marrë status të çeli atë negociatat, se s'kemë zgjidhur çështën e detit. Edhe hajde zgjidheti. Po se kanë ngritur ata? Ata kanë zgjidhur çështje konkrete e cila realisht, pavarësisht se kush është Fred Beleri, pavarësisht se kush është njeriu, ka të bëjë me konceptet dhe me mënyrën si funksionon shteti, si kapet shteti dhe si shpërdorohet shteti për interesat e një njeriu. Fal, nuk mund të bëhen paralele midis interesimit të trupit diplomatik për shtetas të tyre, siç interesohen ambasadat e Shqipërisë për shtetas shqiptar ku kanë çështje. E mira është që të jenë prezent, sepse monitorohet dhe është e drejta e tyre për të monitoruar, për të kujdesur. Por ndërhyrja varet pasaj se si bëhet. Në rastin e Greqisë, po flitet për veto, nuk po flitet, ne nuk jemi kundër vizitave që bën tek zoti Beleri nga trupi diplomatik në Greqi, në Shqipëri, apo nga personalitetet e tjera. Çështja është se ato e shoqërojnë këtë me një veto dhe krijohet një precedent. Pyetja ime është kjo, ky është një shtetas grek, i deklaruar shtetas grek, dhe ne themi që ai nuk po gjykohet për këtë çështje, por në fakt po mbrohet pikërisht për këtë çështje, për këtë argument. Dhe çfarë ndodh nesër? Jo, po mbrohet se shkelet kushtetuta, që themi saktë. Çfarë ndodh nesër nëse disa shtetas të tjerë grek në Shqipëri, që janë tashmë ose mund të jenë nesër në listën e SPAK-ut, që do të hetohen, do të dënohen, shteti grek, në qoftë se krijohet ky precedent i një mbrojtje të tillë kaq absurde me veto, po mund ta japim një argument. Nxjerrim po, dhe nxjerrim këtë Belerin nga çelia që nesër dhe hiqet vetoja greke, nesër vetoja greke si precedent mund vendoset për një çështje tjetër, për një gjë tjetër. Pra krijohet një precedent. Dhe unë shoh edhe gjunë e trupit, meqense po flasim edhe është pak a shumë në fushën time, aty duket që zoti kryeministri grek është i nervozuar me kryeministrin e Shqipërisë për shkak të presionit që i bëhet. Ma jemi prap videon, ju lutem. Për shkak të presionit. Përpara kësaj videos që kemi, se kemi një video tjetër që mënyrën se si komportohet Rama, po aty duket që ke video tjetër apo janë këtu akoma? U pajtuan ke video tjetër po them? Ja ta shohim, nuk e di. Çfarë ka video tjetër, po vin çast pas çasti. Këtu duket qartë që shpreh paknësinë vet për presionin e adresuar nga Gjermania dhe vendet e tjera mbi Greqinë, kur Shqipëria dhe Greqia mund të zgjidhin çështjet më mirë me njëri tjetrin se sa të adresohet gjithaj presion mbi Greqinë. Pra, paknësia e zotit Mitsotakis në këtë rast është pse Shqipëria e ka impostuar këtë debat dhe pse Greqia është vendosur në qendër të mendjes dhe kjo nuk do të mbyllet me kaq, me sa shoh unë. Më jepni pak videon e Ramos tani si komportohet me Në vim. Zoti Rama nuk duket që ka ndonjë shqetësim të madh për ta marrë datën, u tha këtu, sepse po ta kishte mund të kishte gjetur një zgjidhje, më fal, mund të kishte gjetur një zgjidhje tjetër. Mund ta bëjmë edhe një replay se është kemi hyrë në epokën e një tjetër politike. Shiko, tani çështja Beleri praktikisht nuk është një çështje aq serioze sa që të detyrojë një vend që është anëtar i BE-s për të vënë veto. Pikisht, po në qoftë se nuk do, jo. Unë po them këtë. Edhe Bledhin atë që foli shumë politikisht, bëri retorik kundër Ramës. Praktikisht e vërtetoi që kjo si çështje është shumë minore në raport me ndonjë çështje tjetër që mund të kishte ngritur. Rama ka frikë të çështje për të sajuar armikun e jashtëm, por pastaj prapë me fokus këtë video. Unë po them që vendosje jemi dhe tek një diskutim tjetër. Ktu bëhet fjalë për hapjen e fillimin e negociatave për kapituj. Pra, nuk është momenti i antarësimit. Pra, vendimi nuk është dhe aq politik, është edhe teknik. Nuk është si vendimi para prak, kur bë konferenca ndërqeveritare, për fillimin e negociatave. Greqia nuk ka ndonjë arsye
për ta vendosur veten, sepse nuk është momenti që Shqipëria firmon antarësimin, po hap kapituj. Dhe po, është në, është në një proces, nuk është një përmbyllje të procesit. Bashkuar Kreshnik Spaniu. Nëse do ishte përmbyllje e procesit, atëherë do ishte çështje tjetër. Unë, ajo që më shqetëson mua në këtë rast është krijimi i precedentit të vendosjes së vetos greke ndaj Shqipërisë. Kjo nuk duhet të ndodhë dhe unë mendoj që kryeministri Rama me kryeministrat e tjerë, me Bashkimin Evropian, me Greqinë duhet të gjejë një mënyrë domosdoshmë për ta shmangur. Nëse ndodh kjo. Nëse vendoset vetoja, atëherë u tha këtu edhe nga Grida si do hiqet pastaj. Dhe hym në një precedent. Sa vete ke pas nga 2011 deri më sot? Kreshnik, ke pas gjithë do veto, s'është po, s'ka lidhje me precedentin. E një çështje në ndjek edhe në raportime dhe në projekte dhe në gjithçka tjetër. Së pari, makro. Cili mendon ti është skenari i Ramës në rast se ndodh veto? Dhe a parashikon të ndodh veto? Unë kam disa 2-3 teza që janë paksa kontrapedal dhe ndryshe nga gjithë paneli. Dhe mendoj që në televizionin tuaj duhet themi disa të vërteta, ndonëse janë shumë të hidhura. Në radhë parë do të thoja që ky debat nuk është me Rama. Unë mendoj që Greqia nuk e ka problemin me Rama. Problemi është më i thellë se Rama. Po të ishte për Ramën, me Ramën do e kishin gjetur pazarin. E dyta, konflikt nuk është Beleri. Konflikti Shqipërisë. Për pra, se këtu do dalë. Okay. Nëse Washingtoni thot nesër në gjes, Ramës, lirohe Belerin, Beleri betohet nesër në ora 6 në gjes. Athina nuk ka mbështetjen e Washingtonit dhe Bruxellit në këtë kaos që ka zgjedhur. Sepse konflikt nuk është 50.000 lekshi i Predi Beleri. Pra, konflikti Shqipëri-Greqi nuk është 50.000 lekshi i Predi Belerit, po është Himara. Konflikti sot i Scholzit kundër Greqis, i Bruxellit kundër Greqis, i Washingtonit kundër Greqis, në mesajet që ata japin, nuk është 50.000 lekshi i Predi Belerit, por shuarja e gjdo teritori dhe pretendimi etnik në Balkan, i cili nesër mund të përbëj një konflikt të thellë. Pse e them këtë? Tani, a kanë gjetur pretekst 50.000 lekshit? 50.000 lekshit e qojnë në rjetë belje. Po në thelbin e vetë nuk është ky problemi. Ajo çfarë do të ndodhë, do të jetë një proces i përshpejtuar ligjor, ku shumë shpejt do të japi dënimin Fredi Belerit, dhe kjo histori do mbyllet se do shpallen zgjedhjet e parakoshme. Dhe pse themu në Rama nuk është problem? Sepse Rama ka shkelur ligjin për të mbrojtur Belerin. Ta mbaroj, të lutem Skerdi. Rama ka mbrojtur Belerin. Pse ka mbrojtur Belerin? Sepse presidenti i Republikës dhe kryeministri duhet kishin mbajtur të njëjtin standard që kanë mbajtur në Peshkopi kur shpallën zgjedhjet e parakoshme mbas Xhelilç këtij Shukriut, kur shpallën zgjedhjet e parakoshme në Shkodër, të ta mbaroj lutem, kur shpallën zgjedhjet e parakoshme në Bujqiz, kur shpallën zgjedhjet e parakoshme në gjithë ato bashki ku janë 24 orë pasi. Në cilin ligj do bazohet Edi Rama ta shkarkojë sot Fredi Belerin? Ta mbaroj. Në bazë të ligjit për organizimin e qeverisjes vendore, neni 26 mbi të cilin ka shkarkuar 5 kryetar bashkisë. Për të njëjtin ligj nuk po merr vendim për Fredi Belerin, po e favorizon dhe po pret vendimin e gjykatës. Ky konflikt, dëgjoj, jo, ky konflikt sot vetëm ta mbaroj Fredi, ti e kam shumë shkurt, Skerdi. Okay. E kam shumë shkurt dhe nuk e kam un po mbroj tezën tuaj që realisht është pretekst 50.000 lekë. Tani Greqia, unë që jam pak kundër nga asaj që thot Bledi, aty ka qenë Athina, aty ka qenë dhe në 96-97, kur izoloj Shqipërinë në përmjet avokatis dhe lobimit që bëri në Washington dhe Bruxell, dhe rëzuan ushtarakisht dhe me dhunë qeverisjen Berisha, dhe penguan procesin e stabilizim asocimit. Dhe sot po përdorin të njëtë një, dhe nëse do të kishin në krah Washingtonin, dhe Bruxellin doja bënin Shqipërisë më keq se 97 do e digjnin përsëri. Por që nga 2012-a, kur Washingtoni ishte pas gjykatës kushtetuese dhe kundër Greqisë në marrëveshjen që u bë Shqipëri-Greqi për delimitimin e detit jon, që nga i moment Greqia e ka humbur për krajin, pse e ka humbur? Fantazi thot Bledi. Ti bën një pyetje unë kështu ta politik, jo fantazi. Prit, ti jam me fakt. 1/48 orë mbasi është dhënë vendimi i gjykatës kushtetuese për prishjen e marrëveshjes detit,
të nën gjyqtarët e gjykatës kushtetuese janë marrë në Washington në mbrojtje një muaj që të strehoheshin dhe të mbaheshin larg presionit politik. Histori tjetër kjo po. Unë apo kjo fakte vetëm që prezant kur se nuk lën Pashajt i është atëre pyetja është më thjesht. Se Greqia nuk ngriti pretendime për paktin e detit në këtë moment dhe të vendoste një veto për paktin e detit. Dëgjoj. Sot Washingtoni është kundër lirimit të Fredi Belerit që mos hapet një kauz e re etnike konflikt për të kërkuar asociacion në jug të Shqipërisë të bashkive si greke njësoj si në Berit Kosovës. Nuk po Washingtoni dhe Bruxelles të hapet njëti konflikt si Berit Kosovës. Sepse nuk po e mbyllin dot me Albin Kurti dhe Vučićin atë konflikt. Mirë, Kreshi, pyetja që kam unë është kjo, ti thua, është Washingtoni kundër lëvizje, ndonjë lëvizje asociacionin, në fakt edhe në Top Story, pretendimi etnik në Ballkan. Po, kam thënë që për herë të parë dëgjova asociacionin i Jugut, sepse dëgjoni vetëm asociacionin komunave të Veriut në Mitrovice dhe në Kosovë. Është informacion ai, shërbimet... Shërbimet inteligjente partnere kanë informuar Shqipërinë që nëse Beleri do ta marrë bashkin, atëherë shumë shpejt do të ketë pretendime territoriale. Si tezë është hedhur dhe në Top Story, Kreshnik. Është hedhur dhe si tezë, është hedhur dhe si tezë në Top Story. Tani, pyetja që kam unë është kjo. Pra nuk kemi një Shqipëri e cila është aq e fortë sa të lobojë me partnerët europian dhe thotë që Greqia nuk ka të drejtë në veton se po përfshihet në punët e brendshme, por ti po thua që është Washingtoni që nuk i lejon Greqisë që të krijojë, le të themi, precedent për pakica apo asociacione etnike në jug të saj. Pra loja nuk po zhvillohet nga Rama, e duke thënë ti, është duke u zhvilluar nga Washingtoni. Por në krye të herës, Kreshnik, ma qartëso dhe këtë, në krye të herës, kur nisi ky konflikt, apo kur Rama e shigjetoi dhe goditi dukshëm si që patëm ne në insertin hyrës, kjo ishte e parashikuar që do të shkonte këtu, është një mega lojë politike, apo është ajo si pas asaj që ti po thua, pra ta shpjegojmë që në moment parë, apo rodhi kështu? Unë mendoj që Fredi Belleri ka qenë monitorim, ka qenë vëzhgim të edhe të partnerve të huaj, edhe të shërbimeve, dhe mendoj që çdo lëvizje e ti ka qenë e kontroluar deri sa i me gabimin e ti, por nuk dua të hy këtu, se kjo është një çështje pastaj nuk mundet një kaos dhe një problematik kaq të madhe të mbytemi në një gotë ujë te problemi 50.000 lekësh. Tani, pse? Sepse çështja e mosbetimit të Fredi Belleri është bërë për shumë arsye dhe për të shmangur vendimarrjen politike, sepse di çfarë do ngjallë te betimi Fredi Belleri. Nëse Fredi Belleri betohet dhe shpallet kryetar bashkie, Edi Rama me qeverinë e vet ka detyrimin të marrë të njëjtin vendim, të njëjtën praktikë që ka bërë për kryetarët e bashkisë shqiptar. Për çdo kryetar bashkie shqiptar që është mbledhur dhe ka shkarkuar, duhet mbledhet. Dhe Edi Rama këtë nuk e dëshiron që të marrë një vendimarrje politike sa ty fillon konflikti i hapur dhe kemi vendimarrje politike dhe po pret të qëroj arrat me duart e gjykatës. Nga ana tjetër, 24 orë pas arrestimit të Belerit, 24 orë pas arrestimit të Belerit, Washingtonit dhe Departamenti i Shtetit kanë dhënë mesazh. Gjykata një sekond, mos jepet nga presionet diplomatike. Pra, Washingtoni është prononcuar më shpejt se qeveria shqiptare për çështjen Belerit. Një moment, dhe problemi juaj është me probleme në Washingtonin, jo me Edirat. Për, para se të shkojnë hapësirë publicitarë, qëfar dim për arrestimin e Belerit, si kanë qënë rrethanat dhe ka ndonjë skenar që i afrohet edhe kësaj logike që thotë Kreshnik Spaju? Logikës që në fakt ka qënë në monitorim, nga ndërkombëtarët, në fakt nuk është një çështje e Edi Ramës, është një çështje që Fredi Belleri përfaqësonte një personazh në monitorim nga ndërkombëtarët dhe pastaj vijon ngjarja e gjitha. Shiko, unë jam shumë i zhvendosur nga këto çështjet politike. Sigurisht, prandaj po të pyes vetëm për un kam rezervat e mia për cilësimin e arrestit në flagrancë. E kam thënë që në fillim, por ne jemi mësuar dhe edukuar që derisa flet gjykata me vendime etj. Ne heshtim dhe shikojmë vendimin përfundimtar për të drejtuar gishtin pastaj dhe për të thënë ku ishin gabimet dhe çfarë mund të përmirësohet në shkallët e tjera.
në parantes, zoti Beleri e ka ditur që do arrestohet. E ke dëgjuar ndonjëherë? Jam ndjenit plot. E ke dëgjuar ndonjëherë? Patjetër. E ka ditur që ka qenë, ka pasur që ka qenë monitoruar, që ka pasur mbrapa kurizit. Ka vënë dieni dhe neve të ne, dhe ne të tjerëve për të qenë kujdesshëm. Ka pasur mbrapa kurizit policinë e shtetit, antiterrorin, po, shërbim informativ shtetëror për gjëra të tjera. Patjetër. Unë mendoj që kam qenë dhe unë ndjeni të këtyre, dhe jo, unë kam pasur një ide. Kur thua për gjëra të tjera, sa informacion mund t'japim? Çfarë më thon gjëra të tjera? Cilat tjera? Gjëra të tjera që kanë të bëjnë edhe me manifestimet e kacivës etj. Dhe sa shfut antiterrori ka të bëjë me një gjë komplet tjetër. Por ai ka qenë në dieni dhe kam përshtypjen, aludoj unë, bëj deduksionet e mia, që nuk është mbajtur në përgjim për çështjen e zgjedhjeve. Është mbajtur përgjim për gjëra të tjera. Jo, profesor, ka dalë kjo, më fal, ka dalë kjo. Kemi qenë përgjim të gjithë ne. Si shtab elektoral. Ka dalë indicet fyllestare për këtë gjë dhe pastaj kanë futur dhe infiltrimin. Po shtabi elektoral? Më fal, kanë futur dhe infiltrimin për të realizuar këtë që ju doli gjatë rrugës. Muam kanë kritikuar një herë kur e mora në hetim, më thonë se. Këta të policisëve, të koleg, shok, miq, që jo, pse është mos friksos se është subjekt. Dhe kur thua subjekt, e kam. Pra, unë e përjashtoj deri diku këtë aspektin politik që kryeministri do të arrestoni dhe këta e marrin aty. Jo, ka ndodhur, për mendimin tim, si jurist, si ekspert i kësaj fushë, ka ndodhur rastësisht ju ka dalë kjo. Rastësisht ju ka dalë jo, kjo. Jo, pjesë. Nuk është rastësi. Ashtu. Dhe pastaj e ka ndërtuar siç ka dashur policia me aprovimin e prokurorit dhe gjykatës. Mirë, e lëm këtu. Okay. Këtë moment do të drejtohem prap, shkojmë një hapësirë publicitare. Fredi Beleri e ka ditur. Karamuço thot ka qenë nën monitorim dhe nën survejim jo për çështjen e zgjedhjeve. Nuk e di nëse ky në një farë mënyrë është një pistë që na çon në një tjetër diskutim apo një tjetër analizë politike dhe se si kryqëzohen këto pista. Hapësirë publicitare, kthehemi prapë. Mirë. Vjojmë, ndjekim lajmet që vijnë nga Brukseli, nuk duken ende gjasat që janë për të shqetësuar, duket që Shqipëria do ta kalojë me shumë gjasë këtë hap drejt hapjes negociatave, pastaj kushtëzimet priten që të shikohen pik pas pike, 35 pika ka pasur deklarata e parë e përbashkët, të gjitha kanë vlerë sepse duket qartë se që nuk bëhet fjalë vetëm për një mbledhje të Brukselit, të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, nga ato, por edhe ambasador Çeku mund të më thotë nga ato që po diskutonte edhe Kreshniku, në fakt ka një dorë, le të themi, që nuk është thjesht europiane në këtë të krijohet kjo përshtypje në këtë mbledhje. Shikoj, aty duket që kokçarja e Bashkimit Evropian është sigurisht gjithë situatën e Ballkanit Perëndimor, edhe po ta vini re edhe deklarata që është dhënë sot. Fokusi është marrëdhënia Kosovë-Serbi, çështja e zbatimit të marrëveshjeve me Serbinë dhe Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk e durojnë dot hapjen e një fronti të ri, i cili do të qoftë dhe sa do i vogël qoftë ai. Për këtë po të pyesja. Unë po them që edhe krijimi i precedentit të vetos nuk do lejohet, prandaj presioni i Gjermanisë dhe vendeve tjera ndaj Greqisë është i madh. Që çështja e Serbisë, çështja e luftës Rusi-Ukrainë, çështja e situatës në lindjen pjesën tjetër të lindjes, duket që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një sens në këtë mbledhje. Bën sens sepse sfida sot Shteteve të Bashkuara ju bë tek siguria në rajonin e Evropës dhe në ballafaçimin me Rusinë. Dhe çdo lloj pengese që krijohet tashmë na vjen në kujtesë ngjarjet dhe interferimet ruse në Maqedoninë e Veriut, në Maltëzi apo tentativat në Kosovë. Të gjitha këto së bashku krijojnë një gjeopolitik që nuk është në favor të Shtetit Bashkuar të Bashkimit Evropian. Për gjitha këto çështje që janë bilaterale apo që janë çështje që lidhen me të drejtat e njeriut, Shqipërisë mund t'i vendosen kushte dhe t'i kërkohet monitorim për zbatim, por vetoja është një trash shumë i madh dhe një pengesë e parë. Që lejohet vetoja në këtë. Ndërkohë i lutem regjisë që të më japë një tabelë për disa momentet përplasjes së këtyre kohëve, le të themi këtyre 3 dekadave të fundit midis Greqisë dhe Shqipërisë, cilat kanë qenë momentet pikante. Përplasjet e Greqisë me Shqipërinë, ligji i luftës. Greqia mban ende në fuqi ligjin e luftës me Shqipërinë i vendosur në vitin 1940. Ngjarja Peshkpist 1994. Forca ekstremiste greke sulmuan një repart ushtarak në kufirin shqiptar në Gjirokastër ku vran dy ushtar shqiptar dhe u plagosën shumë të tjerë. Njëri ishte oficer, tjetri ushtar. Njëri oficer, tjetri ushtarak. Fitoria e kombëtares shqiptare të futbollit ndaj asaj greke në vitin 2004, ndeshja e futbollit në vitin 2004, kur kombëtaria shqiptare fitoi përballë kampionëve evropian të sapo kurorëzuar grek, shkaktoi zemrim të madh që çoi në vrasjen e një të riu shqiptar dhe reagim të ashpër të palës greke.
zhvarrimi i ushtarëve grek vitit 2006. Një prift grek i quajtur Vasil Thomullari urdhëroi disa zhvarrosje në varresat e fshatit Kosin me pretendimin se po zhvarrosnin eshtra të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke. Ekspertiza zbuluan se eshtrat e zhvarrosura në fakt i përkisnin grave dhe fëmijëve të fshatit Kosin. Çështja Guma. Në gusht të vitit 2010, humbi jetën në një aksident automobilistik shtetasi nga Himara Aristotel Guma. Menjëherë u aludua nga përfaqësues të agimit të art dhe grupe politike greke se kjo ishte një vrasje për shkak të etnisë së Aristotel Gumës, por për pak kohë më vonë rezultoi krete kundërta. Çështja e kufirit detar. Marrëveshja e kufirit detar e nënshkruar mes qeverisë Berisha dhe palës greke do të rrëzojë nga gjykata kushtetuese pas kundërshtive të forta të opozitës së kohës dhe faktorëve të tjerë të shoqërisë. Pretendimet e Greqisë për kufirin detar përmes marrëveshjeve dhe mos marrëveshjeve mbajtën gjithashtu të acaruara marrëdhëniet mes dy vendeve. Çështja Kacifas. Më Kacifas ju e keni, unë më vjen Alban ta këtij vazhdoj me aksentin dhe diksionin ton shqiptar. Më 28 tetor 2018 në fshatin Bularat të Gjirokastrës një minoritar i quajtur Kostandim Kacifa qëlloi me armë policinë shqiptare dhe pas disa orësh beteje me forcat e rendit gjeti vdekjen. Gjarja tronditi dhe njëherë marrëdhëniet mes dy vendeve. Çështja Beleri nuk po e citojmë tani. Alban, Himara. Në fakt, thotë sa Kreshniku, nuk është aq e rëndësishme Himara, bashkia Himar, si territor, ashtu siç pretendon Skerdi si pjesë e shtabit dhe pjesa, le të themi, kryesore e shtabit Fredi Bejlerit, dhe argumenti që ka edhe opozita është i intereson Himara Ramës dhe nuk po e lëshon. Spaju tha, as Himara nuk intereson, në fakt është një çështje që ka te kaluar Shqipërinë. Shiko, në fakt në disa nga ato, Spaju thot që ka informacione në lidhje me këtu, naturisht unë si kam informacionit e Spajut, por ka një deduksion, unë dhe Petro e njojë mirë, atë zonë. Dhe Petro edhe mund të korrigjoj për datat, po besoj që pas mandatit të dytë të Bolanos, ose nga mesi i mandatit të dytë të Bolanos, e në vazhdim kur erdhi Gjergji Goro që quhet dhe Jorgo Goro, që ishte kryetari socialist i cili doli tani nga zgjedhjet i mundur nga Beleri. Himara doli nga ajo harta e zonës së përplasjes midis Greqisë dhe Shqipërisë. Mbani mend që në Himar sa herë bëheshin në zgjedhje lokale gjithmonë ka pasur tensione dhe ka pasur konflikte në atë zonë. Kjo filloi dhe po madje edhe vet banorët e zonës kishin një lloj ftoje ta themi kështu në dhe ftoje të zellit për debate të jemi grek apo jemi shqiptar. Do të thonë gjithë secili e kishte një gjë personale se si ndihet, edhe sot e kësaj dite ka i marriot plot ashtu siç ka dërmiot apo palasikot, të cilët pretendojnë që janë grek dhe janë drejtën e tyre ta mendojnë ashtu siç e mendojnë që janë, por nuk kishin këto debatet dhe tensionet e ndezura, edhe brenda për brenda komunitetit. Në fakt, Beleri është nga ata personazhe që e ka fryrë këtë lloj zjarri gjithmonë, të debatit në atë zonë, të përkatësisë greke, të etnisë greke, të helenizmit në atë zonë, të gjitha këto me radhë. Dhe një nga rreziqet, pra unë po bëj një lloj deduksioni edhe me ato që tha Kreshniku, një nga rreziqet në këtë situatë, dhe po ta shikosh, është pikërisht ky rikthimi i një debati në një zonë të paqëtuar që nuk e ka pasur më këtë lloj problemi. Them nga 2008, sepse në 2008 mbani mend që ka qenë dhe kriza e famshme ku Greqia pothuajse falimentoi si shtet me të gjithë presionin e madh të Gjermanisë për kthimin e borxheve. Gjithë ajo situatë tani mos t'i kthehemi. Me gjithë ndihmën e madhe që i dha BE në fakt. Patjetër. Po domethënë pati Greqia vetë ishte në një situatë shumë të vështirë. Dhe natyrisht që shumë emigrant, jo vetëm i Mariot, por shumë emigrant grek në atë periudhë u kthyen në Shqipëri ose shkuan në vende tjera në Gjermani, në Angli e kështu me radhë. Por Greqia e humbi edhe le të themi duket bajate, por në fakt nuk është aq, humbi dhe interesin financiar tek njerëzit, pensionet, ku diun trajtimi etj. Gjëra të tilla, të cilat pastaj e çonin tek helenizimi. Se ky është thelbi
i gjithë kësaj historie. Duket se kjo lloj të kuptim humbi interesin, shpjegoj për ata që na dëgjojnë. Humbi interesin financiar për të bërë trajtime financiare. Jo, humbën njerëzit që të cilët deri dje ishin të lidhur nëpërmjet pensioneve, nëpërmjet trajtimit etj etj, humbi ky lloj interesi dhe pra të gjitha këto çuan në një lloj sheshimi. Beleri e ka pasur këtë si kështu, si e ka mbajtur gjithmonë lart këtë lloj flamuri, ta themi. Në, dhe një rrezik me Belerin është pikërisht rikthimi i disa debateve që sot e kësaj dite duken të shuara në atë të shkuara në atë zonë. Ka ndodhur një problem madh. Një moment sërish do ta jap, se jemi në janë minutat e fundit dhe po po okay, ndër. Jo vetëm një minutë. Pyetja tani edhe një gjë tjetër në lidhje me rolin e amerikanëve që tha prap Kreshniku që kjo është një gjë më e madhe dhe në fakt krijimi i situatave të tilla natyrisht një vend që është garantues i stabilitetit dorë. Siç është Shqipëria, krijimi situatave të tilla krijon rrezikun e destabilizimit dhe kësaj zone që e kemi pasur deri tani pas një lloj problemi, apo jo, Shqipërinë. Tani duke u ndërlidhur me atë të amerikanëve, gjithmonë un kam pyetur pse Berisha pranoi zotin Beleri si kandidat të opozitës në atë zonë. Cila ishte arsyeja, duke ja ditur të gjithë biografinë. Dhe i ke dhënë një përgjigje. Jo, nuk i kam dhënë unë përgjigje, por ishte fitues, mund ta kam dhënë unë përgjigjen. Por fitonte. A mund ta mbaroj? Ishte fitues, po patjetër ishte fitues. Po fitues mund të ishte edhe në 2015-ën, se pastaj nuk morën pjesë në zgjedhje. Për 20 vjet, se kjo është ndryshe. Mund të ishte edhe në 2015. Për 20 vjet ka shitur PS-s Bashkinë Himar, nga 2003-shi deri në 2023-shin, Partia Demokratike ja ka shitur Partinë Socialiste Bashkinë Himar dhe prandaj ato konflikte ju sa bërë koalicion gjithmonë dhe kanë dalë ka bërë një koalicion underground. Sa vjet që se ka pasur një histori që ka qenë me balotazh, domethënë. Jo, balotazhi ka kaluar 2003 deri sot. Fituse. Dhe për herë të parë nga 2003 mbrapa që bashkia nuk u shit ishte kjo. Po ata mbaroi këtë. Domthonë pyetja domthonë kjo, pse Berisha e pranoi këtë si kandidat? Dhe këtu tani jemi në fushën e spekulimit, do më duhet ta them këtë gjë që jemi në fushën e spekulimit. Por një përgjigje që kam dëgjuar në lidhje me këtë është që lidhet me non gratën e zotit Berisha, i cili në lobe greke kanë qenë të interesuara që Beleri të ishte kandidat në Himar për të krijuar këtë lloj situate. Dhe nga ana tjetër, zoti Berisha ka kërkuar nëpërmjet lobeve greke negocimin në Washington të statusit të tij. Jemi gjithmonë në spekulime, po themi. Lobet greke quajnë në Tiranë Donald Trumpi. Po e citoj këtë. Se këtë jam i bindur që e di. Si spekulim, jo si një fakt. Jo si një informacion që në ditë. Në Tiranë dhe Donald Trumpi. Por kjo situatë ka sjell, pra, ndërthuren shumë interesa që janë personale politike me interesa të tjera të cilat natyrisht te i kalojnë tek ajo që thot pastaj Kreshniku që është duket edhe kjo po natyrisht ashtu i duket Bledit. Nuk kam dyshim unë që Bledit ashtu i duket kjo. Po, më fal, kjo lobi grek kishte bash. Po që do të thonë edhe pastaj vjen keq pse unë nuk qesh çatë unë tash. Jo, jo, shiko. Pse nuk spek lobi grek në SBA? Jo, por nga që the ashtu i duket Bledit. Jo, po patjetër më kështu duket ti pjesë. Por që ashtu i duket Bledit, do të duket një të vërtet madhe dhe unë që se ndiz atë. Unë thash edhe thua që para prit. Edhe thua që po shpik një gjë. Atëre edhe më thua pse po qesh, po pse qesh çatë. Nëse kjo histori mbetet vetëm kaq, nuk është bindje e mia, nuk është mua nuk më bind mjaftueshëm ajo që thotë që Berisha e zgjodhi Belerin se është fitues. E para punë nuk e zgjodhi Berisha. Atë zgjodhi Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Po, po, po. Që do të thotë që ishte alianca dhe koalicionin që kishte Berisha në këtë zgjedhje. Sa harrojmë këtë gjë. Po, po, po. Po, zoti Duli ishte në koalicion, apo jo? Po, viston e jetë zoti Berisha. Dhe ajo zonë, po patjetër, dhe ajo zonë ju dha zotërisë në fjalë. Ishte i vetmi ky, nuk ishte njëri tjetër që e bënda. Që ishte fitues jo. Në këtë moment jo. Para punës duhet nisim nga prerogativa. Zoti Beleri mirë keq është njëri publik. Ka qenë është kryetari i Omonës, mos e ka qenë në mos është kryetari i Omonës. Para është përfaqësuesi i atyre njerëzve që besohet se mund të bëj fitoren. Dhe në fund dorë është e rëndësishme të thuhet një gjë. Është përzgjedhje e një prej anëtarëve të koalicionit. Vangel Dule nuk mund kërkonte kandidat në PUK. Se nuk ka elektorat. Jo, patjetër. As në Kavaj se nuk ka. As në Memalijaj nuk ka, por beson që ka. Çe ka pasur raste të çamve në. Patjetër, këto ndodhin ke Partia e Ramës, Grida. Po mos thuaj që nuk ka vështë. Edhe një herë, këto ndodhin ke Partia e Ramës. Atje Rama shpik çam. Po nga partia tjetër ndodha si çudi. Rama shpik çam edhe në Dibër, edhe në Kukës me qira fjalë. Po, vetëm që ta them që politika shqiptare ka pasur tek këto dhe nuk ka rëndësi për mua cili. Kurse aktiviteti i zotit Beleri nuk është alien në Himar, sepse ai aty jeton, punon, vepron, edhe do donte të fitonte, po do bën biznes aty për 15 vjet. Tani, blet, në këtë, po, patjetër blet. Berisha ishte shumë ngushtë.
Dhe me qënë se ishën atë loj situate, për shkak të non gratës edhe për shkak të votave të cilat gjithë një më shumë po i paksoheshin, atërës gjodhi Belerin si kandidat të propozuar nga Durrës. Po, të Berisha nuk erdhi asnjë ditë në fusha. Berisha nuk erdhi asnjë ditë në fusha. Belerin nuk është se u zgjodh si fitues. Petro, Berisha nuk erdhi asnjë ditë në fusha. Beleri u zgjodh sepse ishte i dules. Berisha kishte nevojë për më shumë alat, sa më shumë alat. Që do thotë, pra cili ndoqë si të dule do ta pranonte. Pra zoti Petro sapo tha një gjë të ngjashme me timin, që kandidati nuk e zgjodh Berisha, po zgjodh aty. Dhe do të them një gjë tjetër. Berisha e dinte shumë mirë çfarë përfaqësonte Beleri. Patjetër, patjetër. Berisha ka qenë presidenti i Republikës dhe i dimi shumë mirë informacionet e shikut për Belerin, qoftë në Shqipëri, qoftë në Greqi. Mos i fut kësaj, mo Petro. E lenda që sa aty ka qenë Beleri, po doni ta bëni ta ta. Edhe ai ka qenë kandidat pa partia socialiste Beleri. Ai ishte fitues. O Petro, ju s'ia kujtuat të gjën. Sa ju u shpallë edhe ata e mohën nuk e bën kandidat pa partia socialiste. Ja po 2 ditë para të brendshme. 2 ditë pas Ila Rama. Po pse jo në aleancë nga Greqia? Klane të caktuara, qarqe të caktuara. Po mirë, Edi Rama dhe Donald Trump nuk e çoi lobin e Mariot në SBA. Edhe një herë nga e parë. A do të themi gjë? Kjo është informacioni i brendshëm dhe këtë e di për të sigurt. Retorikën grup seksioni që Dega e PD-së së Gjimarës, Dega e PD-së së Gjimarës, që ka dhe njerëz të cilët janë me në shtetësi greke kanë qenë kundër kandidimit të zotit Beleri nga Partia Demokratike. Po thua që mori kosto Partia Demokratike nga kjo? Nuk mori kosto, mo zoti Berisha i ka dhënë të gjithë njerëzit, të gjitha lahat kanë pas kandidatë të tyre. Në kudo, në qoftë në këshilla bashkiake, qoftë edhe si kandidat. Zotit Dule, që është pjesë e koalicionit, propozoi zotin Beleri dhe më beso, Dega e Partisë Demokratike në Imar ka qenë kundër këtij kandidimi. Jo gjithë Dega. Jo gjithë Dega. Element caktuar. A ka pas? Tani. Por Berisha po të ishte burr shteti, do i thoshte Dules, më gjeti kandidat, po jo Belerin. Tani çet humbiste. Se do ta bënte. Çet fiton Edi Rama. Se do ta bënte. Do të thënë moral, pra arsye është. Do të thënë çet humbiste po doja, fiton Edi Rama prapë dhe Berisha ishte i lumtur. Kur i zbulua ato. Po na thua që Berisha po zbulon dhe pasi për shkuqësi. Kur i zbulua ato sensitiviteti. Po na thua që Berisha ka kanë gjuar Petro Koçin në 2 muaj para pa kur u shpall kandidat Beleri, ta forse këtë gjë. Se nuk fiton të bëjë asaj kaq gjë. Makinerisë e Edi Ramës as i kanë dashur të të kishte mbështetjen e Belerit. Se Beleri këto gjëra i ka pas i ka 95 të akuza. Dy muaj parë kur u shpall zoti Beleri kandidat, nuk e djovon këtë retorik nga majoranca që Beleri është qen birçeni, na ka vranë peshkopin. Pra dizuar gjatë fushatës nuk u zero. Kur shpërtheu histeria dhe kuptua që vazhdon histeria, folën për Beleri. Dy grida. Doli fotogramat të tij dhe shpërtheu kundër qenit greqisë. Në datën e sotme sot kemi një retorik që do thotë është fake. Është jo. Që në momentin që është ndaluar nga policia greke me një mbas jashtë peshkopis. Shikoj. Jo. Dhe është Belerin deri në 6 maj një javë të tjetër shtatë elektorale po Berisha përpara. Jemi besueshëm ka ajo që e bëre si trill. Beleri deri në 6 maj këtu po jeton gjithë Albania. Dhe shtabi elektoral në datën 7 maj e bëri një minutë të famshëm. Sepse edhe ti e ke thënë disa herë edhe kanë thënë edhe ca të tjerë që mbrapa gjithë këtij skenari të arrestimit të Belerit është Edi Rama. Nëse do ishte Edi Rama skenaristi i arrestimit të tij, nuk do fliste 2 orë para se të arrestoj te mitingu i Tiranës për Belerin. Domethënë 9 minuta e 23 sekonda është marr vetëm në mitingun e Tiranës e Edi Rama me Fred Belerin. Pse është marrë ashtu? Po ta dinte Edi Rama që arrestoi Belerin se do linte gjurmë. Ja do ta shpjegoj unë. Pse do linte gjurmë? Sepse duhet mbashkë opinioni publik me një gogol që kur të vinte momenti të arrestoj, të thoshin mira bërin atij. Pse? Kështë e mbëllë një problem të të shmë i bërë shumë varianti që keni dërë. Shumë, mua nuk më intereson se sa varianti që keni ju. Varianti ju është politik komplet. Të lutem, po politik mëse... Varianti thot profesor ishë komplet gjithë tjetër. Shiko, unë e ti politik bëjë. Ore, problemi që kemi mgellë varë për Beleri, mu Petro, sa të e përmo. Profesori kam pas dhe unë. Ore, s'na prish puneve. Ore, Belerin edhe Belerin në historinë e integrimit është një pikë e zezë fundore fare. Por që na kushton kohë. Ky është shqetësimi i neve. Fillonte sherri dhe së brendshmi. Kush? Me Belerin. Ç'ka kuptim? Në të gjitha kuptimet. Ore, pse që ka kaq të vështirë ta pranoj Rama Hongen i marr? O Petro, shumë e thjesht pyeta. Në të gjitha kuptimet. Pse Rama ka kaq të vështirë të pranoj Hongen i marr? Do të bëj jo, Edi Rama më lehtë vetë vetë se ta pranoj çka Hongen i marr. Anti shqiptar Rama ka humbur në bashkim i marr dhe këtë ka të vështirë ta pranoj. Doli fitues pra. Me bukur është do të një skandal tjetër në Shqipëri. Prokurori ja sot për zonën e Bonit, i lidhje me rezik sa ju se jam sekonda. I cili ka humbur zgjedhjen. Prokuroria thot mua që si votues të bashkisë i marr, që pavarësisht se Jorgo Goro është mundur duhet rrinë detyrë.
Ndërkohë, Kreshnik, paka shumë, kam mirë kuptimin e ftuarve të mi që ta mbyllë me ty me Karamuçën, ta vjoj në pjesën e tretë, sa i përket një manuali për kujdesin nga vjedhjet, sepse kemi hyrë në një sezon festiv që duket që dhe në Perëndim, po dhe në Shqipëri është që nga kthyer në mod vjedhjet, na dëgjoni për kujdesin e jetës përditshme vlen. Kreshnik, më thuaj, çfarë parashikon nesër? Është te kaluar hapi i vetos greke, do të kalohet ky, Shqipëria do ta kalojë këtë dhe ke dieni ti që do të ketë pika sa i përket çështjes dialogut pozit-opozit, sepse ajo që tha zoti Çeku e tipit që gjeopolitika dhe rajoni paqet parashikon që në një farë mënyrë do të ketë detyra të tjera në rast se Shqipëria do ta marrë, le të themi, kapërcimin e ngërçit me Greqinë. Atëherë dy pika të rëndësishme. Rasti Belerit mund të krijojë një precedent i cili do të shënojë raste të tjera në politikën penale dhe në praktikën gjyqësore në Shqipëri. Që do të thotë, nëse le të themi Sali Berisha apo Ilir Meta apo një politikan tjetër do jenë në një masë sigurie, nuk do lejohen të betohen edhe nëse marrin një mandat deputeti. Sepse tashmë ka një vendim gjykate që edhe nëse votohesh, ti nuk betohesh dhe nuk merr dot mandatin. Pra, kjo është një praktikë e re. Cili është ky vendim gjykate që ndiqë vetëm nëse je i dënuar, mundet nuk kandidon më. Cili është ky vendim gjykate? Vendimi gjykate secili sapo u dha, që nuk lejoj i rrëzoi kërkesën Belerit për të betuar. A ke fjalën për vendimin e Belerit që është krijuar precedenti prej Belerit? Është krijuar një praktikë gjyqësore prej Belerit tash. Qartë, okay. E dyta, që është shumë e rëndësishme për të deklaruar. Washingtoni dhe Bruxelli nuk janë mbledhur për 50.000 lekë në Fredi Beleri. Po, janë koshient që Fredi Beleri nuk është burg për 50.000 lekë. Fredi Beleri ka qenë monitorim për veprimtari nacionaliste dhe për probleme të cilat mund të hapen në të ardhmen dhe ra në rjetën e drejtësisë për një gabim të tillë. Për 50.000 lekë çdo kush që mund të monitorohet mund të bjerë në burg. Por Washingtoni dhe Bruxelli i intereson më mirë një bashki e korruptuar por shqiptare, se sa një bashki në kontrol nga Athina, e cila mund të hapi konflikt etnik. Pra, dëgjoj. Qaqa, mos u zgjasni, se pasa do hymë logjika që këto Greqia më shumë Jorgon apo Fredi. Po ju jap të fundit, Grida, që ta mbyll. Po. Ky nuk është një informacion sekret i klasifikuar, por është publik nga shërbimet partnere në rajon. Shërbimet anti-amerikane dhe ruse në 65% të elementëve tyre penetrojnë në Ballkanin perëndimor nëpërmjet industrisë së turizmit, oligarkëve dhe turizmit, që do të thotë pjesa nga Vlora deri poshtë në ku i bie fundi i deri në Saran, i pjesës të po, sepse ata shikojnë një rrezik që nëse kontrollohet nga Athina, shërbimet të cilat kontrollohen nga Rusia apo nga shërbimet anti-amerikane mund të investojnë në këtë pjesë territoriale të bashkisë Himar nëpërmjet industrisë së turizmit. Kjo na hap një dritare tjetër kreshik se Greqia është vend i bashkimit evropian. Nuk mund ta themi këtë për Greqinë si vend. Ma kreshik, do të kemi prapë diskutim se nuk mbaron këtu kjo. Greqinë, ato Himarën karrosë me kuzhinë. Falenderoj ty, falenderoj gjithë të ftuarit me Karamuçën, do të qëndrojmë për një minutazh të vogël sa i përket një manuali të sigurisë së shtëpive, i cili është kthyer në një problem. Unë shpresoj që nesër ne do jemi në Top Story të raportojmë që Shqipëria e ka kaluar cakun e ngërçit të vetos greke dhe të shkojmë drejt hapjes negociatave një orë më përpara se jemi së paku një dekadë mbrapa edhe proceduralisht. Natën e mirë për këtë pjesë të Top Story-t, shkojmë tek tjetra sa i përket jo politikës. Mirë, faleminderit gjithëve. Shkojmë në pjesën publicitare.